dhe Rama. Në qoftë se do t'i qëndrojmë logjikës që shqiptarët kanë ikur dhe një arsye shumë e rëndësishme është nafta, atëherë i bie të kenë ikur shumë herët, në dy periudha komplet të tjera. Kështu që, logjika është gjëja më e mirë që duhet të funksionojë në Parlament. Megjithatë, unë nuk u çova për këtë, u çova për tjetër hall. Dy familje përcollën sot pa kthim shpirtin e tyre. Kush ka fëmijë, e di fare mirë se ç'do të thotë të përcjellësh shpirtin tënd. Një e tretë në fillim ishte në betejë për jetën dhe tani për rehabilitimin e një traume të rëndë, që nuk do të jetë më fizike, por, mbi të gjitha, do të jetë emocionale dhe mentale. E gjitha pasojë e një krimi, po e përsëris, krimi të rëndë në një rrugë lagjeje. Vrasje me dashje për mua dhe asnjëherë aksident apo shkelje e rregullave të qarkullimit rrugor. Një ngjarje e përsëritur në rrugë kombëtare apo rrugë shpejtësie, por edhe në rrugë vendore, qytetesh, por edhe lagjesh, madje edhe fshatrash. Dje kam publikuar një video të aksidentit, ashtu siç ndodhi, thellësisht reale, pa censuruar asgjë, me një arsye: refuzimin për ta normalizuar një krim të tillë. Në fakt, baza ligjore që ne kemi, Kodi Rrugor në fillim dhe pastaj Kodi Penal, e normalizojnë një krim të tillë, me një standard krejtësisht, po e përsëris, normalizues. Një i pirë, jo thjesht i dehur, është një stad akoma më i lartë ai, por një i pirë, për më keq, pastaj, një i dehur që nget një makinë në rrugë, ndalohet, shoqërohet, dërgohet në paraburgim, thuajse në çdo rast, praktikisht, është liruar apo lirohet pas 2 ditësh. Procedimi i tij vazhdon në liri. Në dimensionin e Kodit Rrugor, të dehurit i hiqen 11 deri në 13 pikë nga patenta me 20 deri në 30 pikë, nëse i dehuri është kapur nga ora 22:00 e mbrëmjes deri në orën 6:00 të mëngjesit; i hiqen 4 deri në 8 pikë nëse i dehuri është kapur nga ora 6:00 e mëngjesit deri në orën 22:00 të mbrëmjes. Ngarkohet nga një gjobë vetëm prej 20 000 lekësh. Praktika është që paguan dyfishin e kësaj gjobe dhe me këtë mënyrë shmang pezullimin e patentës. Pra, morali i së gjithës është që ti mund të pish, ti mund të dehesh, ti mund të ngasësh makinë, ti mund të dalësh në rrugë, ti mund të ndalohesh, ti mund të shoqërohesh, ti mund të shkosh në paraburgim, ti mund të procedohesh, por në krahun tjetër ty të hiqen vetëm pikë patente dhe në krahun tjetër, akoma edhe më tutje, ty, në rast se ke para, në rast se ke para, paguan në çast dyfishin e asaj gjobe dhe pezullimi i patentës tënde nuk ndodh. E bën një herë, e bën dy herë, në mënyrë të përsëritur shkon deri në 18 muaj ndalim apo pezullim të patentës, në rast se e bën tri herë, po prapë shkon në atë logjikë që thashë. Nga 0,73, siç ishte i dehuri i kësaj radhe, në 0,70 i hiqen 10 pikë, vetëm 10 pikë në patentën e tij. Ndërkohë, ai po hetohet për shkelje të rregullave të qarkullimit rrugor, drejtimin e mjetit në mënyrë të parregullt, largim nga vendi i aksidentit. Ky është normalizimi ligjor që ne kemi. Ky është profili që përcakton sot Kodi Rrugor, në referencë, natyrisht, të asaj që është votuar këtu shumë kohë më përpara. Ndërkohë, banorët kanë një profil tjetër pikërisht për të dehurin, profilin e një të forti që sundon lagjen, që sundon rrugët, që dehet dhe që vret njerëz. Natyrisht, e kam thënë dje dhe do ta them këtu me zë të lartë në sallën e Kuvendit: kjo nuk është shkelje e rregullave të qarkullimit rrugor, kjo është vrasje. Dhe në qoftë se ne duam të bëjmë diçka në këtë aspekt, gjëja e parë dhe themelore që duhet të bëjmë është që ndryshimet e reja që vijnë në Kodin Penal të riformulojnë pikërisht akte të tilla si vrasje me dashje. Një i dehur që nget makinën edhe kur ndalohet nga ligji, hyn në rrugë për të vrarë e për të vrarë me dashje. Faleminderit! Zoti Këlliçi, keni fjalën. 4 minuta. Të nderuar qytetarë, Kjo është një seancë që, në fakt, u dedikohet zgjedhësve dhe problematikave të qytetarëve. Dua të flas në këto 4 minuta për një problem madhor që e kanë të gjithë qytetarët shqiptarë, me bindje apo jo politike, që ka të bëjë me procesin e integrimit europian dhe me një seancë dëgjimore që është organizuar sot në Komisionin e Marrëdhënieve me Jashtë, ku ministri i Jashtëm duhej të raportonte për raportin e IBAR-it dhe ecurinë e procesit të integrimit europian. Raporti i IBAR-it, për të gjithë qytetarët që na ndjekin, duhet ta dinë se është një raport i vlerësimit të kushteve të ndërmjetme, i cili fokusohet në grupkapitullin numër 1, që janë pikat themelore, dhe ku aty trajtohen fushat kyçe të qeverisjes demokratike, duke përfshirë funksionimin demokratik të institucioneve, gjyqësorin dhe të drejtat themelore, drejtësinë, lirinë dhe sigurinë, prokurimin publik dhe kontrollin financiar, statistikat dhe kriteret ekonomike, si dhe reformën e administratës publike. Dhe pikërisht për këto arsye, i jam drejtuar sot zyrtarisht ministrit të Jashtëm me disa pyetje që prekin thelbësisht këto çështje, por që prekin, gjithashtu, edhe një nga kriteret kyçe, raportet e fqinjësisë së mirë dhe raportet që ne kemi me vendet e rajonit. Një javë më parë, personalisht kam publikuar disa mesazhe të ministrit të Jashtëm në grupin e ambasadorëve të Republikës së Shqipërisë në botë, ku ministri i Jashtëm i Republikës së Shqipërisë etiketon bashkëkombasit tanë në Maqedoninë e Veriut si idiotë dhe shprehja tekstualisht është: “Po ata idiotët shqiptarë atje, çfarë thonë?”. Menjëherë pasi kam bërë publike këto mesazhe, ka pasur një reagim të Ministrisë së Jashtme, që i ka mohuar dhe ka thënë se kanë qenë fabrikime. Jam detyruar të nxjerr komunikimin e grupit të ambasadorëve dhe nuk kam nxjerrë komunikime private, këtu nuk flitet për piknik, as për të lënë ndonjë orar dreke, por është grupi ku jepen direktivat për politikën e jashtme drejtuar të gjithë ambasadorëve të Republikës së Shqipërisë nëpër botë. Dhe sërish ministri e ka mohuar. Jam detyruar të nxjerr më pas edhe momentin kur ministri ka fshirë mesazhin dhe është larguar nga ky grup. Dhe sot, pasi ka pasur disa herë një kërkesë të përsëritur nga ana jonë për të marrë një përgjigje për këto mesazhe, prapë ministri nuk ka kthyer përgjigje. Ministri duhet të vijë dhe të thotë këtu: ose shqiptarët e Maqedonisë së Veriut janë idiotë, dhe ai i qëndron thënies së tij, ose ky mesazh është i fabrikuar nga ana ime dhe unë dal këtu publikisht dhe i kërkoj ndjesë çdo qytetari të Republikës së Shqipërisë, edhe shqiptarëve në Maqedoni, ose ministri i Jashtëm i Republikës sonë duhet të kërkojë ndjesë. Gjithashtu, e kam pyetur në raport me testin kritik për rastin “Balluku”, duke qenë se është një pikë që prek drejtpërdrejt edhe raportin e IBAR-it për sa u përket fushave të prokurimit publik, funksionimit të shtetit ligjor, pavarësisë së gjyqësorit, konkurrencës dhe luftës kundër korrupsionit. Zero përgjigje, as edhe një koment për testin kritik që u vendos në mes të Tiranës nga kreu i Komisionit të Jashtëm të Parlamentit Europian, David McAllister. Asnjë përgjigje edhe për dosjen e AKSHI-t. I kam bërë me dije ministrit, i kam lexuar vendimin nr. 289, datë 20 prill 2026, të Gjykatës së Posaçme të Shkallës së Parë për Korrupsionin dhe Krimin e Organizuar, dhe e kam pyetur nëse është në konflikt interesi në momentin që raporton para institucioneve europiane për reformën në drejtësi, për institucionet e drejtësisë, dhe sërish ka pasur vetëm mohim dhe nuk kemi marrë përgjigje. Mendoj se është në nderin e ministrit të Jashtëm të bëjë transparencë për qytetarët e Republikës së Shqipërisë dhe për shqiptarët në Maqedoninë e Veriut për këtë skandal, që është i paprecedentë në 36 vjet pluralizëm. Ju faleminderit! Fjalën e ka zoti Balla. Të përgatitet zoti Spahia. Në vijim të asaj që tha kolegu Braçe dhe duke e mbështetur plotësisht nevojën që kemi për të reflektuar të gjithë, pa asnjë dallim, të majtë, të djathtë, socialistë, demokratë, ngjarja e djeshme është një ngjarje që. na kërkon ne këtu të fillojmë të kuptojmë se si zbatohen ligjet tona. Shembulli që dha zoti Braçe është kuptimplotë. Nëse ne si Kuvend do mjaftohemi me heqjen e pikëve në patentë, një ngjarje të tillë, kjo është e rëndë për ne. Dhe pra, prandaj po diskutoj edhe me kryetarin e Komisionit të Ligjeve, në kushtet që jemi pranë një faze të rishikimit të kodit penal. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, unë nuk i di të tjerat, po Gjykata e Lartë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka vendosur konceptin e vrasjes në kushtet e vetëbesimit të tepruar.